Më 22 janar të vitit 1998, në orët e hershme të mëngjesit, forcat serbe kishin sulmuar familjen Jashari me armë pëllojeve të ndryshme. Po në atë vit, më 5 marc, familja Jashari ishte sulmuar për herë të tretë nga forcat serbe. Pas luftimeve që zgjatën 3 ditë, ranë heroikisht 59 antarë të familjes Jashari, bashkë me komandantin Adem Jashari. Shoku dhe miku i familjes Jashari, Sabit Istogu, tregon për mëngjesin e 22 janarit 1998, kur kishte shkuar për të qëndruar afër kësaj familjeje. Thot se për disa muaj nuk janë ndërprer vizitat nga e gjithë vendi për t'i treguar familjes Jashari se populli është solidarizuar me luftën e komandantit Adem Jashari. Kur kam arë në orën, kur kam zbardh agu, kam arë këtu, e kam pa familjarët, e kam taku Hamz Jashari, njemi përqafu, jemi përmalu me të, sepse shim shok shkolle, dhe kam pa nënë Zahide në një form, familja e friksuar, për nënë Zahide e lumtur, sepse më thoshte më shpetuan antarët e familjes. Duke treguar se kishte një luft 45 minutëshe me armikun kryetari i Skënderajt Bekim Jashari, djali Hamz Jasharit, tha se sulmi 22 janarit 1998 ishte paralajmërim se lufta do të fillonte shpejt. Para 22 viteve do të forcat e specializuara të Serbisë sulmuan të nxisht. Fatkesisht Agja Ademi nuk ka qenë ato dhe ata kanë pas informatën e saktë serbë dhe për atë kanë sulmuar që me qëllimin që t'ja masakrym rëpt, që ajë mos ketë ma ftyra, po arsyja, po ndera, po respekt të shkëshuk të vetë, të kushtar të vetë, që ti s'mujte të mbrojsh familjen të ndë, qërë dhe më shumë. Kështu që ato ishte gjyshi, ishte baba jem Hamze, ishin moshku i tjerë, që i kundër përgjegjen ashtu si që edhe e merituan. Kryetari i komunës së Drenas i Tramiz Ladrovci ndau një kujtim të veçantë për sulmet ndaj familjes Jashari. Komandanti ka rënë në kryet betejes pa pas fatin e marjes të armatimi me për cilin ne besojmë që po ta kishte atë armatim cilin ne e këshim pagu, e këshim porosit dhe këshim marë për gjest e ushtrisë lirëtorë të Kosovës të asilin të komandanti, ne mendojmë që ndoshta komandanti do të ishte edhe sot njët edhe do të ishte bashme shumë prej familjarëve të vetë. Ndërsa kryetari i organizatës së veteranëve të luftës së UÇK-s Hysni Gucati tha se krismat e asaj kohe kanë qenë krismat e luftës për liri. Ne sot kemi për obligim edhe ndim veten shumë krenor me punën e tyne, veprat e tyne dhe këto krisma të asaj kohe kanë qenë krismat e lirisë. Kështu që ne thojmë lavdi për jetë e motë, për këta dëshmorë të kombit, për punën e tyne dhe veprat e tyne. Më 22 janar të vitit 1998, në orët e hershme të mëngjesit nga fabrika e municionit të Gjuetis, rreth 500 metra larg shtëpive të lagjës Jashari në Prekaz, kishin lëvizur forcat të policisë serbe, të cilat ishin drejtuar drejt kullës së Jasharajve për ta sulmuar. Me qatë natë, komandanti Adem Jashari nuk ndodhej në shtëpi. Rezistent sulmit të policisë serbe i kishin bërë Shabane Hamz Jashari me Nipa Embesa, ku kishin marë plak disa antarë të familjes Jashari, ndërsa forcat policore serbe ishin detyruar të tërhiqen.